Arianit Berisha i shkruan letër ministrit të arsimit në cilësin e kryetarit të parlamentit studentor të universitetit Ukshinoti në Prizren. Dhe në mes tjera shtot, po ju shkruaj për shqetësimin e madh që kanë studentët e universitetit ton. Po bën 2 vite që kur studentët e universitetit Prizrenit kanë marrë bursa universitare për herë të fundit, duke pasur parasysh ligjin mbi arsimin e lartë dhe statutin e Universitetit Prizrenit për gjithsinë për shpërndarjen e bursave e ka Këshilli Drejtues i Universitetit. Përderisa të gjitha universitetet e tjera publike tashmë kanë shpërndarë bursat për studentët e tyre. Universiteti ynë akoma nuk ka shpallur konkursin për bursa as për vitin e kaluar e as për këtë vit akademik. Lidhur me këtë çështje, ne si Parlament Studentor, me datën 19/10/2016, e kemi deponuar një ankesë në Këshillin Drejtues, ku kemi kërkuar sqarim se përse nuk po shpallet konkursi për bursa akoma. Në mbledhjen e mbajtur me 21/10/2016 është shqyrtuar ankesa jonë nga antarët e Këshillit Drejtues të emëruar nga mashti, dhe na është premtuar se në konsultim me ju ata do të gjeni zgjidhje, sepse për ironi ata nuk pas kanë qenë në dieni se konkursi për bursa duhet të shpallet nga Këshilli Drejtues dhe sa ekzistojnë mjetet e nevojshme financiare. Andaj, ministri i nderuar, duke pasur parasysh neglizhencën totale të anëtarëve të Këshillit Drejtues ndaj kësaj çështje dhe temave të tjera me rëndësi për universitetin, duke pasur parasysh injorimin e madh që anëtarët e Këshillit Drejtues kanë treguar ndaj kërkesave tona të drejta në dobi studentëve, duke pasur parasysh përkushtimin tuaj dhe rritjen e cilësisë së studimeve, por nikosisht edhe përgjegjësinë tuaj si ministër, kërkojmë nga ju me njëherë shkarkimin anëtarëve të Këshillit Drejtues të emëruar nga ana juaj. Konsiderojmë që veprimi juaj pozitiv ka shikë sa i kërkesën nga ana jonë, do të dëshmoj për kushtimin tuaj që universiteti Ukshinoti të ecë për para në të kundërtën në rast të mos në marrës e masave gjegjësisht të shkakimit të tyre. Ne do të konsiderojmë që dhe ju jeni poq për gjegjës sa dhe vetë antar tjerë të Këshillit Drejtues dhe se jeni dakorduar me punën e tyre e në dëm të interesave të studentëve të Universitetit të Prizrenit, shkruan e mes tjerash Arianit Berisha.